Di që ky mund të jetë detaj personal për zotin Talat Xhaferi, po duke qenë se ti ke qëndruar gjithë ditën me të, madje edhe në banesë edhe gjatë gjithë rrugtimit që bëri si dita e parë si kryeministër, më lejo të të pyes sa mesazhe, urimesh i vinin në telefonin e ti dhe nëse ti arritë të kuptoje se cili ishte më i rëndësishmi, për shembull ai uroi Albin Kurti, ai uroi Edi Rama, nuk e di nëse e ke si detaje. U informove për këtë. Tash mund të them se kishte shumë mesazhe urimi dhe gjithnjë po e shikonte telefonin ose telefonet e tij se ka më shumë se një, por natyrisht se nuk më takon mua ta them se cili ishte urimi. Shef, shumë detaj femror ky. Isha e bindur që se kishte vënë ne. Po të kishte qenë një gazetare femër, do ta kishte marrë vesh punën e mesazheve. Është diska private, natyrisht, që edhe po ta dija, në fakt nuk e di se nuk e diskutova me të, por edhe po ta dija, natyrisht, se pa lejen e ti, nuk da ta shpërndaja. Ose Rama Kurti diskutoja. E kanë uruar, arritet ta kuptoje këtë nga bisedat ndoshta që pate? Po, tash, këtë detaj mund ta pohoj që derisa ishim aty duke kënduar, pra derisa po dëgjonim këngën dhe po këndonte zoti Ameti me të tjerët, e morin telefon kryeministri Rama dhe diskutuan, madje na bërit fala gjithve që ishim prezent, nuk kam informacion ose nuk kam qëlluar në raste tjera, por këtë mund ta konfirmoj, por është mirë që gjithë e uruan, pra ne kemi parë edhe kryeministrin Kurti duke bërë një urim, zoti Konjuca, zonja Osmani dhe gjithë liderët e rajonit, natyrisht edhe shqiptarët edhe të tjerët, kështu që u bë mirë që erdhin gjitha urimet dhe besoj se s'ka mundur se si tjetë ndryshe, vetëm se të ketë urimet. Nga biseda që pati me Rama në telefon, arritët kuptoje që kishin një marrëdhënie pozitive, ndryshe nga që mund të kesh komentuar gjatë dy viteve të fundit për Ramën dhe Kurtin, kam përshtypjen. Por nuk e di, duke se ishte pozitive, natyrisht kur të merë në telefon për të ruar, do tjetë pozitive dhe të regoj diska pra për bashkëpunimin, për marrëdhënien që e ke, kështu që po, do të vlerësoja si pozitive, derisa shkëmbeshim për shëndetje dhe urime, pra ishte një atmosferë bukur e relaksuar dhe pozitive. Çfarë, një detaj tjetër që dua të të pyes para se të flasë për ty personalisht se si ishte dita, kishte një interes të madh mediatik? Po, interes të jashtëzakonshëm mediatik, natyrisht se kishte pasur shumë e shumë gazetar, ekipe gazetarë, është akredituar, vlante edhe dërtesa e kuvendit dhe gjithçka përreth, kishte ekipe që ishin edhe nga rajoni, si që ishin edhe ne këtë rasti bie nga rajoni, por kishte edhe ekipe të huaja, natyrisht mediat të gjitha ishin ato të Republikës e Macedonisë e Veriut edhe Slavo Macedonase edhe Shqiptare, kështu që ishte një interesim i jashtëzakonshëm. E kuptoj. Në çfar stadi do ta vendosje, kjo është për ty personale, ditën e djeshme, profesionalisht? Po, sigurisht do të mbetet në një nga ditët shumë të rëndësishme, unë duke qenë tashmë, ne, mirë, duke mi ri, por kam 25 vjetë duke u marë profesionalisht me gastari, që nga lufta në Kosovë ka pasur ditë shumë të veçanta, pra si dita qlirimit të Kosovës, pasaj dita pavarësis, unë kam qenë ai gazetar që ka bërë intervistat sistematike të cilat pasaj edhe janë botuar, kam librat në procesin atisari, pra kam qenë brenda 2 vjetës. Kjo dje, çfarë vendi mban? Po, dhe kjo do t'hyj pra në ato 5 ngjarje ndoshta më të rëndësishme që kam arritur që ta përcjell ashtu si kemi dëshirë profesionale, natyrisht gjithë ne që merrem me media dhe me gazetari, se i vlerësojmë se janë momentet pa përsëritshme dhe çdo detaj pra vlen, natyrisht se këto janë disa nga ato ngjarje që do t'i kthehemi duke i përmendur si në rastet me këto që në bisedën me ju, dhe natyrisht se në të ardhmen do të zënë vend edhe në për libra, kështu që kjo do të jetë në top 5 ngjarjet më të rëndësishme dhe po flasim pra për një karierë gazetarie që përfshin nga lufta deri te pasja, nga pavarësimi i një shteti. Duke të njohur ty, duke të njohur ty dhe karrierën tënde, që është për tu patur zilim fakt shumë, jo pak, jam e bindur që dje e ke bërë jo pak xheloz me gjithë vëmendjen që i dhe zotit Xhaferi Albin Kurtin, se e ka pak fiksim Klan Kosovën Albini edhe e kam ndjesinë që duhet të jetë bërë xheloz me vëmendjen që i keni dhënë. Po këtu mos komentoj ti, këtu e komentoj unë se është më mirë, besoj.